E me mu në studio është Besim Oksmajli. Mirëmëngjes Besim. Besimi zakonisht nuk quhet herët, sepse veprimtarinë e ka natën, në punë, laptop, në prova, në kompjuter, në shkrime, në lexime, në prishje nervave me kush nerva. Po, në herë kur t'i qëllojnë këta analistat, edhe i shkojnë nerva. Kjo ka gjejtë drejt. Sukur neve këta i po analistat 3-4 vet përballë Hoxhën, këta tu ditë më mirë se Hoxha. Për të zot më të mia. Nes priftin, Besim Oksmajli, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Çish po doket jeta në mëngjes, se si e ki pa kurr. Shumë rrallë shoh, e sa herë shoh thon pse s'pesh më shpesh. Domethënë ambientet tona janë këtu, këtë jemi live, jemi gjithmonë live. Tepër bukur. Jemi në përcjelljen, dëgjimin, shikim në krejt Kosovën, nashta edhe në diasporë, e sidomos në Zvicër, Suedi, Norvegji, Danimark, Finland, Holland, Londër, e ku tjetër. Fantastik. Besim, ti je këtu me rastin e projektit të teatrit Hadishiu në Gjakov me një shfaqje që një të punu. Mas pari qysh të pritën në Gjakov? Në Gjakov fatkeqësisht më ka ra shumë rrallë në ardhë. Ke marrë, do me thonë, si nxënës Koxhamoti, edhe në herë kur ku marrë me pa në shfaqje, po kështu lëvizja është shumë kur shesh shfaqje është çdo ofër teatrit edhe është e kufizune. Po, tash ti bora më shumë se një muaj e gjysmë këtu edhe po më pëlqen jashtëzakonisht shumë. Kështu që nuk është larg mendsh një banes Besimit. GoFundMe çelni atë. Një banes Besimit Gjakov. Kush është Besim Oksmajli para se me qenë regjisor? Besim Oksmajli para se me qenë regjisor është një nxënës një nxënës i mirë, i dhënën më shumë ma sportit, po nuk më i men kështu në i kohë ku nuk jam marrë me teatr, dhe me thonë, prej fëmijë, thonë që fjallën e parë, po më duket, e kom thonë teatri. Patel! Me s'ki dashma me thonë e sa në tjetër. Gara, me pa qarë teatri. Po më ne, si fëmijë gjithmonë jem konë rreth teatrit. Ne e kom provu bo aktor, thanë jo është një dikastrati e posh, tash ja, unë qështë s'di. Po me gjitha to, Besimi vjen edhe nga filmi. Po. Besimi vjen edhe nga filmi. Unë kom bo shkollën për film, faktikisht. E ki bo shkollën për film, po çka ndryshon kur kalon në skenë? Shpesh herë në punë, do punë që bëhet në skenë, duke që është shumë i parafort me filmi, ma ne janë do punë tjera që thu ka ndallim tepër të madh. Po. Ka skena te unë ka ndihmuar në tjetër për këtë arsye shpesh herë copa filmi shën teatr edhe shën teatr. Ose për shembull filme ki edhe luksin e montazhës. Çaja është këtu e ki gjithçka live, atë motivon që kjo atë shqetëson. Teatrit ndihmon jashtëzakonisht shumë për faktin që ta mëson kontinuitetin, si më thonë, a din. Po më duket që po të shoh të thonë atë që kisha bokse skenës në film. Ne herë, a di më nej pro. Ka raste. Atë që kisha i gërshonën e këtij. Tash nuk e di aktorta që e din, e thon, po shpesh tu punu e përmendin faktin që po shihesh që po vjen pi filmit. Nuk e dia për faktin që e din që merr në me film, por ndoshta ka ndonjë gjë që nuk e kam shumë vëmendjen, nuk e di pse, po ata e vrejnë këtë fare. Po. Apo doket kur bishe provën si një kornizë kamerës, tash veç se e dim që ke pas shumë periudhë kohore edhe në teatrin e Adriana nuk është çështë. Nashta dikush po mendon që është hera parë, jo Besimi ka punu shfaqje edhe shumë vjet më herët, ka punu shumë shfaqje, po megjithatë prap plan filmi a teatri. Dyja ti bëjmë me shumë kënaqësi, filmi ka do procese kështu që kënaqesh shumë fish, se i tillë procesi, domethënë kur e shkruan, kur e gjiron, kur e monton, domethënë ki shumë procese që të bjen me pa në forma ndryshme, se medium kështu pak më i komplikuar. Teatri është skena, edhe sfidat janë të natyrave tjera. Një përparësi e ka që je mrena, nuk të lagë shiu, nuk të prishet moti. Po nuk ndryshe dyja të kanë vështirësitë e veta dhe kënaqësitë kështu mira. Besim
Pse komedi besim? Atë mendon që publiku ka nevojë për me qesh apo për me reflektuar, me menduar çdo rrotona? Po shkoja klishe me thonë, po ndoshta qytetarët e Kosovës janë të ngopur me dramat që i kanë përditshme Dramën familjare. kanë në shtëpi, tu dal E kanë të shtëpia. Si Gjon dy çrapa nisoj fillon drama. E vërtet. Edhe ngarkesat e aspektit ekonomik, ngarkesat politike, do të thonë, edhe aja që i servohet shumë është prime kryesisht me ngarkesë politike, mendoj që ka pas nevojë shumë për komedi. Bes goxha ma zër është mishti publikun me qesh se mishti me kajt, sepse po mendoj unë. Kajtën e në buzë e kena na. Shumë e vërtet me marrë. I na rrit me këqygibon. Po. Me këqykemerën. Rruga është më e gjatë mi po me kesë, një herë prej pak kajt do të pipru në gjendje normale, ma në eventualisht. A mja e këtë kajt në njerë, mirë mi lo. Si këta denimet që mi bojnë policia, po anko njerëzia jo më denun, po du të më bo njerë keq për më bo mirë, nuk bon për më bo... Heke kjerin. Për ndryshe, policia fortisht ka provon me i kap se cilin që i parkohet keq këtu. Po, është pastru begi qyteti edhe... është mirë. Është mirë, për mu është mirë. A kanë ku parkohen, a... Po, du të më bo keq për më bo mirë. Tash kësmet, po fillojnë me i bodi sa vija Po, nuk do të thot që duhet për Gjakova është e vogël, nuk ka nevoj me hec, këtë konë me makina, ka mund të pilon këtu kjerin, e me dalë me bo shopping, ose çka do që dojnë. Besim, qysh po punën me aktor, qysh po doken aktor të Gjakovës, qysh është bashkëpunimi, apo ka hapësira, apo ka improvizime prej tyne, apo qysh keni? Nuk i di që ka ndo, por kem gjetë një gjuhë tepër kështu komunikuse, përvoja me ta ka qenë jashtëzakonshme. Nuk mbaj men për këta, nëse kam edhe pak ditë ka kohë, po s'mbaj men që kem pas një telashe cila për një me ka dëmtu procesin. Domethënë s'ka pas sfida akoma diçka që është natyrës punës me aktor nuk ka pas pothuajse asnjë sfidë. Do të thonë unë jam përpjek me bë më të mirën. Nuk është e lehtë me punu me njerëz, nuk është e lehtë me punu me aktor, sigurisht nuk është e lehtë heq me punu me regjisor, është punë e vështirë për të anëve. Po çka e bën këto, bashkëpunimi, toleranca, përpjekja me kuptu njëri tjetrin e bën që me ardhe një bashkëpunim kështu i mirë. Ka qenë përvojë jashtëzakonisht e mirë. Domthonë me punu në Gjakov, beson që është ja ka vlejt. Absolutisht po. Ka qenë me përjashtim te gjithë ekipa e ansamblit Gjakovës, dhe me thonë nanë për tyne me cilët me se cilin kon kalu mirë me se cili është i veçantë, se cili ka çka jep, edhe është një ansambël kogja kompakt që regjisor që dojnë me punu e që nuk pritojnë me punu kanë material jashtëzakonisht mirë për me realizu idetë e tyne. Besim, une, mas i thamë me përjashtim teje, nuk kam qore pa kazu për publikun, une kam obligative me i boni monodram me Besimin, pasi të kryet kjo, e kam obligative me i boni... Edhe me shti dikun që shfaqe, me shti në pauzë që shfaqe, ose jo me i boni para shfaqe, si para gjella që jënë. Tu i publiku na mi bo ato në... Lirësh një 10 minutë fantastik mu na mi E bojmë ato pa tjetër. Besim, tu o ditë që publiku Gjakovës e ka një shije të veçantë për teatrin e përgjithësi, po sidomos për komedinë e veçanti. A mendon që kena me arrit së bashku me ja ofru këtë pritje, sepse nëse nuk e dini, qyteti Gjakovës e pret premierën, e manifeston, e feston. Domethënë është ngjarje krejt qytetit që po ndodhi premierë, edhe të gjithë së bashku vinë edhe e ta festojnë atë premierë si një lloj feste, edhe nuk hezitojnë me të folë mas shfaqjes. Domethënë bënu gati nëse në qift i në moshë ose pa moshë të vinë të japin ai kritik, nuk do të thotë që ata ja qëllojnë gjithmonë, po kështu që bënu gati se janë të gatshëm edhe me folë për shfaqjen. Kjo është tepër e mirë, ne jemi të hapur pa diskutim. Është mirë me u folë për shfaqjen, është mirë me u bë kritik, qoftë ajo pozitive, qoftë me kështu me tone jo shumë pozitive. Që kem provu na, kem bo, po beseja kem arrit, nështë publiku nuk ka me qesh aq shpesh, po ka me qesh meqëm, kem pas mundësi me mush shfaqjen me gigat llojit kushtimisht me thonë serialesk të serialeve që i bohen. Jo, nuk është mirë ajo për këtu.
S'është e mirë as për këtu e as për mu, kështu që kem vendosur me shku me lujt seriozisht, ajo pjesë që luhet seriozisht, hallat që i ka njerëz në skenë, eventualisht me i bën njerëz me qesh, nuk është po besoj komedi që shkryn të qesh, po të mund të lumtun që aton kohës, të mund të interesum. Që është ideja, të mund storia të intereson çfarë ndodh. Me në moment dhezësh. Ajo dhe kërkohet normalisht. Besë tu e ditë për faktin që ke qenë edhe drejtor artistik në Teatrin Adriana në Prizaj. Çka mendon që bën të ndryshëm skenën e teatrit tonë me teatret e tjera, sepse ke punuar edhe në Dodon, ke punuar në Teatrin Oda, në Teatrin Kombëtar, gjithku tjetër. Mendoj që hapësina mas pari është jashtëzakonshme këtu, jep shumë mundësi skena e Teatrit Gjakovës, sa i përket trupës, është ndoshta trupa më unike në ansamblet, në krahasim me ansamblet tjera, si më thon aktorët janë gjithë në nivel që mund të punu me ta. Në ansamblet tjera ki të mirë, mandej ki dikon që duhet ndoshta shumë e punu për me pru prafërsisht e ata ku janë pak më të mirë. Këtu janë, si më thon, na përdorim një fjalë nisharë, si më thon, janë krejt janë të gatshëm, krejt janë nivel edhe nuk ka aktor ose aktore me të cilin thu ç'më punu ç'to me e pru se po të qalon, do të thonë krejt janë në nivel duhur. Normalisht, po bashkë më intereson për teatrin përgjithësi, për besim, unë personalisht kam shqetësim për teatrin në Kosovë, po flas. Në shqiptari në fakt, po hajde na po jetojmë në Kosovë. Apo mendon që politika është tu e ndiku pakës artin e përgjithësi e teatrin në Kosovë? A dyqysh nëse politika është far uji, komuniteti zguxon me kanë sfungjera. Mendoj që politika është në domenën e vet. Nuk mundesh me akuzu politikën që provon me i shtri tentakulat e veta në institucione kulturore. Mendoj që problemi i komunitetit që i pranon ato tentakula me ushtri edhe me zovena me pas ndikim. Kështu që nuk e fajsoj politikën. Politika është e bë pjesën e vet. Byrokracia Byrokracia është e lashe, po edhe këtu mendoj që nuk ka. Byrokracia rregullohet me një politikë të mirë. Edhe me vetë organizim të komunitetit. Dhe nuk e di që komuniteti ka pas një kërkesë caktuar në mirë të organizuar edhe me synim. Ka pas dikur pak më herë. Jo, se çova di fund, që nuk ka arrit me i realizu kërkesat e tyre. Çto po do të thonë? Do të thonë, unë kam prirjen me pa më shumë fajin të komunitetit, të mos konsistenca atyne, të njerëz që nuk janë institucionet kulturore për njerëz që tutën që pëqet dikush pi punës. Definitivt. Nëse tutën që pëqet dikush pi punës, atëherë nuk është mirë më thësi. Atëherë toto vlla, toto si burra. Toto taman. Toto burr. Bujar Delia nga Gjermania, mirëmëngjesi, po na thot edhe Mërgim Knishi, po thot mirëmëngjes gjithëve në studio, i dëshoj një ditë të mbar. Faleminderit shumë Mërgim, faleminderit shumë të gjithëve. E gjithashtu, bashkë më intereson a thu për na dëgjojnë ekipa e shfaqjes a janë tu flajt. Ata më mes, kam këtu lavdata që ju bone Bilenioni më thon faleminderit. Anashta kanë lënë për prova. Mirëmëngjesi Edi, po na thot Bujar Deliu prap nga Gjermania me këtë punëtorinë e vet. Delia, ai prit të zote pas këtë zbukuru pamjen Bujar, bravo, faleminderit shumë. Besim, premiera është caktu e shfaqjes. Premiera është me 9 mars, kanë me të dhe pak. Me 9 mars. Shfaqja titullohet Tash e themet, me autor Neil Simon. Është për zgjedhje e jotja apo plan i teatrit? Është propozimi i teatrit me miratimin e përbashkët të Lenës teatrit edhe meje. Kem konsideruar që është një shfaqje ansambli që jep mundësi secilit prej ansamblit me pas pjesë të rëndësishme në shfaqje edhe që për dinamikat, për temën rrin super në teatrin ku punoj. Super. Më intereson si regjisor. Normalisht që kur je në komandën e një trupës bën mundi pak e mirë, normalisht, po a ka momente kur nesh i vetmun si regjisor, kur i sheh për shembull ekipën e ti e pak më larg, a ka një moment që ndihesh i vetmun? Nuk e pas na menu me thon drejtën, po pas ka momente. A pas ka?
edhe problemet edhe të mirat e punës në shfaqje në film vinë për shkak të perspektivës komplet ndryshme të regjisorit edhe aktorit. Domethënë, aktori gjithmonë është ka publiku, e regjisori gjithmonë është ka skena. E në mes ty në dy palëve ndodhë shfaqja, si me thonë, në mes gjithi këndvështrimi, që në dy këndvështrimeve. Edhe normalisht që ka njëherë ka momente që thu më thonë, që të pikpytje jo veç zanatin, po pozicionin. Harruna, që u bona. Edhe është interesant se rëndësia e regjisorit në shfaqje është e jashtëzakonshme deri ka funi i shfaqjes. Kur fillon me kry shfaqjen ti bosh i parancishëm për vetë shfaqje. Besim, aje i put, aje diktatorial. Unë e di personalisht, se na kena punu bashkë, po më intereson unë e pyetje që ja bëj për publikun. Kushte, po nashta s'pun gjikën të në zveti. Kam qenë ma qa shprehje që e përdore, ma diktatorial, po me kohë kom pa që mundesh. Jo, kom pa që mundesh me mri krejt vizionin tanë pa pas nevojë me vnu si me thonë dorë të hekurt. Normalisht që kjo ekipa sa ma profesionale, aq ma pak nevojë ka për secilin regjisor në botë me qenë diktatorial. Thjesht disiplina, profesionalizmi nuk ka nevojë asnjëherë me pas si me thonë, ai nevojë që ti me vnu një farë rendi diktatorial në skenë, s'ka nevojë. Me që kom kuptu që mund është me imri krejt ide tua pa pas nevojë me u qmend. Çfarë arsye? Po kush atë çmend, kush atë bën nervoz aktori apo të bën interferenca publikut, indiferenca, për shembull gjatë performancës. Jo, zakonisht mu mbeq mos disiplina bën nervoz. Jo, si aktorit me bë diçka që jam të kërku, se nuk është ai ndonjë problem, se bëhet me kohë, si na kuptu, shohim ndryshe që ajo, si më thonë, që ai këndvështrimi është i ndryshëm. Edhe krejtësisht normal që është subjektivitet, se cili është qatë moment këtë ndryshe, jo si regjisori, mos disiplina, mos konsistenca, ka njerë neglizhenca aktorve, ajo është për mu problem është. Ej, prite zot me të mira tuja, besimi regjizori vs njeriu, para me no çfarë, regjizori kundër njeriu, apo njeriu kundër regjizorit. Atë ka kushtu besim arti një jetë personale? Po. Ka kushtu? Po. Krevi kushtu. Krevi. A dyqysh puna jon hala është shumë e re për ku jetojmë na. Adi është profesion i ri. Profesion level. Super Mario kur puna sfida përveç punëve tona, kështu që i bojna filme teatr është njerëz me u mësu që kjo njëni prej profesioneve. Është vetëm një profesion. Ti thu jam regjisor edhe aktor edhe ndodh me thonë edhe çka i të punu. Ku punon teatr, po që në teatr po dhe po kështu ai të punon diçka. Kështu ku punon. Cilat çfarë më mend tu ditë që është siç e tha edhe vet, është profesion alo i ri për mentalitetin e rrethit që neve na rrethon, po ako na i tem që ende nuk guxon me trajtu. Unë? Po. Jo. Nuk ka tem që nuk guxon me trajtu. Jo, nëse historia është e mirë, mandej tema është dytësore, veç varet çka ndodh, çka bëhet aty. Jo s'ka asnjë. Për faktin që për shembull të friksu reagimi publikut, jo pse mos më guxu ti. Jo. Jo. Jo, si shdash po besoj. Se pas na menu me ton drejtën, po s'besoj që ka një temë që Unë e di që shfaqjet tuja shumë shpesh e godasin realitetin, edhe je domethënë shtin diçka prej realitetit që neve na rrethon. Edhe bash më pëlqen, po a e konsideron që është arti një lloj proteste? Arti është një lloj proteste, një lloj pasqyresh është nis, po jo një farë pasqyre kështu e deformuar, Jo të nhale. Jo me shfaq gjana që shenë, po me shfaq gjana të interpretumi, do thënë, të interpretumi po ato. Kështu që pa tjetër, do të thonë, nëse rrëfimi është interesant, gjithmonë audienca sheni. Na jena, si me thonë, si përshkrim punës e kena mi ofru diçka që ata e shohin për ditë, po jo me qatë mundësi analize, me qato detaje që edhe kur e shoh audienca me thonë, s'na pas shku menja që ky fenomen ose ky karakter ose ky ngjarje është edhe çështu. A ka një thumbim social kjo shfaqje që kena me pa me datën 7, me datën 9? Po i ka, a di qysh tash e themet,
Janë ushqim për krejt shoqënitë, dhe shoqënitë më të avancuara në botë janë një farë lloj ushqimi, një farë. Njerëzit ju pëlqejnë ato. Për çato për cilën këto Big Brother, ka shumë thashë theme ato. Big Brother për cilët se njerëz kanë qef me po njerëz çka bojnë privatisht, domethënë. Pikërisht, më u mësu. Kanë qef me hin dhomë, njerëz me po çysh sillen. Edhe për çata ka shumë audiencë. Një përshëndetje nga Norvegjia, Ilirian Radonici po na dërgon. A do ta shohim Fidan Norvegjia po na përshëndet. Nes. Mes më ndonë që na nuk të këshyrim typi Norvegjis. Ej! O pëtër? E do ali për të bënd të falë, I dal, çka po na bën me hungër? E do Nes. Mirë e ka punon qështu me intervista me sana. Super. Ej, o zemër, Norvegjia largët. Fala i dalit, Mina, I love you. Mina fik, zoti ka me të rujt. E din ti? Gjithashtu, sot pak ma vonë, për thot ju përshëndes. Gjelal, jober nuk është vonë kur më standinit, Gjelalin e kena në Belgjik. Faleminderit shumë Gjelal, faleminderit shumë gjithë. Bes, po më intereson, kur thash në i tem që nuk guxon, veç me sqaru për publikun, nuk ka punë guximi kështu privatisht. Është punë shqetësimi, nashta punë për shembull, si më thon, për ngjarjet që kanë ndodhur në Kosovë, të cilat mund të keq kuptohen, keq interpretohen. A për aty e po ata fjalën, se thash, nashta ti kujtojnë njerëz, thonë e vetë njëri na guxon. Arti gjithçka guxon, gjithçka ta lejon, gjithçka bëhet. Normalisht edhe kena shumë tema ndihshme të cilat a dish është për shembull, shpesh në Kosovë audienca na bën të spektojmë një film për luftën në Kosovë, për shembull. Po, ka shpesh pyetje me vend. Po tash nëse e bën një film për luftën në Kosovë, luftat nuk janë bash bardhëzi qysh na i shohin. Manej nëse ti nuk e bën bash edhe presin i farfini pak partizan me Gjerman, a din ku çdo partizan i mirë edhe lufta është termi i përgjithshëm. Filmi do të më bëjë në një situatë të luftës. Nëse na jemi të bardhë, ata janë zit, filmi e dënë në një farë nuance, ka hinta me prek të gjana që normalisht. Që aty tani matët guximi, edhe aty do shmekoni gatshëm për kritika për. Që për shembull ta tregoj një forë shpejt. Çto shkojnë dy llapion në Angli, në Londër. Ngomina, ngom. Shkojnë dy llapion në Angli dhe anglisht zero. As yes nuk din me thonë. Edhe ju vjen kamarierja me një lokal, thot, çka përdoni me pi? Çka përdoni me pi? Qynë një tjetër, ata dëbardh bilur. Kush ka pak? What do you want to drink? Po. Where are you from? Are you German, he thought? No, partizan. Për të sot me Mina angove qëto, shkruje Mina. Besim, për më intereson çka duhet publiku, pse duhet publiku të vi pa tjetër mi pa shfaqjen e datës mund? Duhet me pa, po besoj nuk e di kur kanë pa komedi herën e fundit, nashta ka kalu një kohë. Do të me pa qysh trajtohen thashë them ato dhe çka prodhojnë ato. Do të me pa një ansambël shumë energjik të teatrit të Gjakovës. Do të me pa një shfaqje gjatë po që nuk të mërzit. Do të me pa një atmosferë pozitive të provave, të shfaqjeve, cila ka me reflektuar në disponimin edhe në po besoj në disponimin dhe në përcjetimin e publikut për shfaqjen, do të thonë kanë me u kënaq. Do të me pa thashë themet për me pa edhe vetëm pak edhe qysh prodhojmë na thashë theme, farë dimensioni merr thashë themja rrugës, qysh një fjalë rritet gjatë rrugës edhe nuk manej edhe persone që ka thonë nuk e nje manej, kështu me radhë. Kanë për çka e ne i prejse me shumë dashni e me ngjarje që po besoj kam ju bë përshtypje. Por ndryshe këtu mohen në mend shfaqjet që kanë lujt para 20 vjet dhe 30 vjet dhe halon njerëz flasin. Do ka momente kur në një tavolinë flet dikush për një shfaqje para 20 viteve. Çka kishte dashur me majt në mend publiku i Gjakovës për shfaqjes tonë, edhe çka kishte dashur me met prej teje në këtë qytet që do të diskutojë edhe pas 30 viteve. Që pyetjen e fundit. E ke kjeprin. Për shfaqjes kanë me majt men, a di qysh, Gjakova ka pas shfaqje të mira, regjisor të mirë,
edhe sigurisht që memoria aty është e mushën me shumë ngjarje interesante teatrore. Po shpresoj që forma që kemi trajtu historien mundet me pas në lloj kushtimisht me thonë, originaliteti që e bën veçantë, sikurse edhe shumë shfaqje tjera që ju potencialisht i mani mene i diskutoni, e prej meje përveç shfaqjes në gjurmë si bes, nuk ka shumë. Mjella i fidan, bro. Gjema një vend të mjellit tja. Miksi qeshme me qetë. Qeshme. Kroni i Besim Uxmajlit nga Frizoj. Besim çdo pikë të shkruft se vap. Të shkru se vap. E të shku që Gagi. Gagi kthej kryt kthej. Bes, unë të falenderoj shumë që keme neve. Falenderoj shumë që erdhe edhe publikut dhe neve dhe gjithë dhe teatrit. Na tregove që teatri ende vlen edhe duhet me. Nuk kam asnjë dilemë këtë aspekt. Sepse ne edhe i bëjmë edhe pyetjet pak a shumë si indirekte, normalisht, për shkak të publikut e për shkak të njerëzve që na ndjekin. Bes, faleminderit shumë. Faleminderit shumë për intervistën, për ftesën, është kënaqësi. Është hera parë që po bëjmë një diskutim zyrtarisht. Po. Kokë interesante edhe zyrtarisht, si gazetar. Faleminderit. Besim Uxmajli, regjizori joni dashur, miku im i shtrejt. Unë e du Besimin shumë për kallëzoj. Pse unë nuk jam në këtë shfaqje, janë disa probleme të mia personale, rrethana që unë ndodhem. Duke falendëruar Neptun Kosova, fshatin e Gjelbër Hotelin 12 Neoplas Gjakov, embëltor nga Peja në Gjakov Agusholli dhe ande Megastore. Dëgjues shikues, kudo që ju kam, ju dua shumë. Edi Keq, ju don Hamas. Love. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes Kate Vet. Hey. Mirë mëngjes. Shkoj dita. Jeci dita. Kush e pat mellen me bodi shka buni. Kush e pat maroj. Ajde Kate më qupi gjumit. Nusi Cash. Ama mirë këtu, a atje.